Tani rrallë nga Sosnia. Sosnia e përshëndesit Armeni në rrasë dhe Matese dhe të njëmë që të njëmë të rrasë të. Ajde, jetoni me kre Sosnia. Come on.
Sie, speziell für Jesus Sie. Und dann fest an die ganze Maria. Amen, die Tönen und Priester, die Dinge, die wir gemacht haben. Let's go.